Bevi ke kështu ke lajmet, vërç rëke ty e pështy Millosheviçin, rëke ty e pështy të vlizorin, u qëjken kam e pështy ke nonën. Vitin e parë gjimnazit të kom thonë vapës të më dalë për Amerikë. A të kujtuat cili vetë ishte aj? Jo, për në erë, tash se ditë se dhe vetë, vërç vitin e parë gjimnazit të kom thonë vapës të më dalë në Amerikë. Qka të shty një? Vetëm, arëno, urejtja, së mu isha, you know, së disi më thonë. Liria po për të më shisha, si kur i ri, më shisha si mungoj ke liria jo. Urejtja e madhe si ish, në të vlizarë, si kur thmi, një ajo ishtë gjoja ma, me e madhe, si më ka bo me dalë jashtë asë. U kujtojnë disa gjona, aty një ushtarë i patë vra ata, Karaullë, po më duke këtë Aziz Kelmendi, aty e një vendas, you know, ata në punë, thot, qo ka bojnë shkijet neve, mirë bolja u kanë bojnë. Adi, ja kisha bojnë dhune, dhe ato e patë në i kërë, u rejtje e mojnë dhe atër, i kem posë, i kem posë migën, zë në rudin është kanë një patriot shumë i madhë. Dhe ojnë kanë shpi, jo, si janë të mitë, po janë kanë, të dy kanë, you know, të dy, Rudi nëse kom njohë, dhe të më zënelë janë shkanë, a ju vike kishim një televizor, s'kishtë televizor, a ju mi gjanë, në shpje vike kishu ke lajmet, vëç rëke ty e pështy Millosheviçin, rëke ty e pështy televizorin, u qëjken kam e pështy ke nonën, ja shkojke, atë pe një saj urejtja, adin arë gjithë, unë e këmë dashtë me i, tash këmune e parë, unë ja e pja saj $100, kur këqyrin, po tash me i pagua vetën, me dalë, dhe ata me ishin sigur bandë, me plaçkeqin. Kur këshyri në gjepë, si kisha $20. Në atë minut ka ardhë policia, i zirën shafë sigire, atë i zirën të shqipë ka të të më kanë mësënë, po në atë minut ardhë policia. Vendimin, babë si thashë se do me dalë në Amerikë, por ajo kënë mërgjimtar vetë, edhe mendoj ke si jëmë shumë i rria dhe sakt isha i rria, rria edhe i papjeku. Pe Martinajve dhe kemë rrinë Beograd. Pe Beograd kemë rrinë Meksik, Tijuan, Los Angeles, më duke, një gjonë si se arroj kur. Ma rruga ma e... E fështirë? Ma e... Si me thonë, një eksperiencë e paharume. Një eksperiencë, sigur me kanë film. Në Tijuan, kur kemë zdrip një farë kodre me mija njerës. Me mija njerës. Po pëtash, në Tijuan, kur më rrime në aeroport, unë i pata me veti $500 më duket, po në lipën tonë Meksik, i dha me një 200 më duket. Ata aty në kufitarë. Dhe kur më rrimë në Tijuan, kisha gru në kushinit, ajo ishë... Jo gru në kushinit, po të fejume në kushinit, me veti. Ajo ishë një familë në rejë, e bukur. Problemi ishë, ato ishë njerëzë, ato ishë veni shumë i qëditëshëm, ata... Edhe na patën porosit këta, si mos me morë taksistat, po... Në ardhë një djallë, vërënoj për rëzhajës. Ajo s'kishë të pare. E na ishim... Ka kalujmë kufinin, gruja ajo e feju mja kushinin, më tha, ja lipën në pare, ta ishë para meje. Ta shko mune pare, mu ja e pjasoj në $100, kur këqyrin, ta shme i pagua vetën, me dalë. Ta ta ishin sigur bandë, me plaçkeqin. Kur këqyrin në gjepë, si kisha $20. Më mendoj ta si kom edhe një $100 për veti. S'pata pare. $20 në gjep. Më majtën, më dvetën, më silën anena, knena, më quen. Më majtën një 15 minuta. Po të këthejmë. S'kisha o tjera pare. Më kontroluhën, s'kisha. Milana dhe ato, s'mi murën ato $20. Shkova ju afrova një taksistit, thashe, kishim adresën e hotelit. Kishim adresën e hotelit edhe...
Edhe vesa taksisi thash, venë që kjo hotel, da, në qojnë më $20. Thot, po. Aju, qaj si se një shas kërë gjion, thaj, zëtë, aju, ishë në grupë me neve. Tha, s'ke, nësë kemi $20, s'ke masë shka me hongër. Po, muni me gjithë taksisin më lirë. Thash, që të i kemë, thash, unë e gjithë tha më lirë. Shkoj e pruni një taksist, aju, nuk e kishë pasë. Nuk e kishë pasë shajnë e taksistit, ne alë, ta din këta trajnë. Kur e pruni, thash për ti, tha, ka me kënë regull, thash pas. Në regull, ne a kënë prosit, mos i mërë një taksistat, po e më taksistit. Ne ashishim, ne ishim në aeroport, ashishim qyteti, në shiket qyteti, Europë. Ata ne hipën, ne ishim tre, ne hipën për mëra për në kërë, ne hime mëra për në kërë. Aje kishë lonë bondën e vetë, aje taksisti e kishë hapë bondën e vetë në për aeroport. E ja bëjke taksis, taksisiti ishtë i një 78 vetë shokët vetë. I farë kërët i mathë Amerikanë, i farë që për letit, arë do. I mushëm hime një 7 vetë, sigurisht. Ata hi, na ishim tre, edhe ata tre hino, tre për para, sigurisht. E dita me, shkoj velja, thash, ka do të mene, ka të grona, ka ngro, nisën dritat me hupë krejtë, hupën dritat. Hupi qyteti? Hupi qyteti, e që kure me lënë kjerën. Zirë pare, mani. Së kishim në $20, ata me nëftën si kemë pare. U sjelëshin, thash, s'kemë më $20. Aje taksisti, dështër më nga kontrolua. Dështër më nga kontrolua, po s'kishim, dzirë me gjepa, s'kim. Ajo kush, ajo gruja, ajo feju mja kushrinit, ja boni mani i hotel, qështu nja boni ata. Tash ata vendosën nga qunë hotel, po nga asë në hotel, kur shkujmë në s'kishim pare. Kur shkujmë në hotel, e ku pa atë recepcionin, edhe i kom thonë nga ti asaj grus kushrinit, thash ro se del pe këtu mujt. Mës del pe këtu mujt. Ata erdhen në kapën me mua. E u i thash ati, thash tire policin. Tire policin. Edhe thash ty e fol. Ata më thire, u thash ka do me fol. Ka o po me mroj, largue o kap me. Në atë minut ka ardhë policia, i zirën shafësigjera, i zirën shqipkat, të më kanë mësime, po në atë minut ardhë policia. Ajo gruja kushin, i thash më zdele, ajo shumë e zoja, i no, duel. Dhe fat, dhe i kemë më zirë për i dorës të nëse. Murra me ta? Po isha aty, po, dhe i kemë më damë. E thash më zdele për këtu, që ka do të bëtë me mu, më zdele për aty, por krejtë rruga ishë, oke, në shumë interesante, shumë diqka e pa besushme.